Trajnerja Ernest Gjoka kërkon tanis me trofe aventurën me kuksin. Në vigjilje të përballjes me Skënderbeun, tekniku i ri i Verilindorëve në konferencë për mediat shpreh se skuadra gëzon një formë të mirë fizike dhe është gati për finalen e Superkupës me Bardhë dhe Kuqt, pavarësisht firove të merkatos. Përgatitja ka qenë plot, ka qenë një përgatitje komplekse, ku baza ka qenë fizike, por dhe tekniko-taktike, sigurisht me ardhin time për dy javë e gjysë gjërat kanë ndryshuar. Si mas mentalitetit e filozofis të trajnjeri të ri, shu që gjërat po përgatitin ashtu si shduan. Sigurisht kemi ndeshe shumë vështirë, si që është ndaj Skënderbeu, por finalet kanë treguar që gjithmonë ekipe, fiton e i ekip që është më i përgatitur dhe më i durushëm, si nga psikologjike, ashtu edhe nga ana tekniko-taktike. Gjoka zbulon se në finale do të luaj me skemën 4-4-2. Në fush nga minuta e parë do të luaj kroati Pero Pejic, pavarësisht aludimeve se nuk është në formën e tij më të mirë. Partneri i tij në sulm do të jetë njëri prej Emini dhe Gurit, që janë në balotazh. Mendoj që Kuksi si vjetshëm, duke pas potencialin sulm, do kemi gjithmonë maksimumin e sulmuze, që mund të jetë midis skemës 4-4-2, por ndoshta gjatë kohës edhe mund të ndryshojë sepse skemat janë thjesht një numër. Por e rëndësishme është që skema të jetë në varësi të asaj që ne kërkojmë cilësisë rezultatet dhe cilësisë dhëmjes maksimumit në fushë. Pejiqi nuk është se s'ka gjendje mirë fizike, Pejiqi ka gjendje fizike, Pejiqi do filloj si titullar. Është një nga blerjet tona më të rëndësishme dhe është nga lojtarët tonë më të rëndësishëm në majën e sulmit. Me largimin e Malotës, shiriti kapiteni do t'i kaloj Raman Allaçit, i cili e ka mbajtur për 4 vite me radhë. Trajneri i ri zbulon se do të jenë edhe tre zëvendës kapiten, Shameti, Musolli dhe Asani. Skuadra e futbollit nuk konceptohet vetëm qenia e një kapiteni. Skuadra e futbollit duhet patjetër të ketë një bord lojtarësh, ku këto lojtarë quhen lokomotiva e skuadrës. Këto janë ato lojtarë që krijojnë atë marrëdhënie midis trajnerit, stafit, drejtorit sportiv dhe presidentit për çdo problematikat që mund të ketë grupi brenda mureve të dhomës vezë, sepse futbolli në përgjithësi nuk është vetëm ajo që shohim. Ajo që shohim është maja e icebergut. Por poshtë pjesa kryesore është domosdoshmërisht, është marrëdhënia e futbollistëve. Hallaçi e pranon se mbajtja e shiritit është një përgjegjësi e madhe për të sheshuar çdo mosmarrveshje që lind me grupin. Është shumë e rëndësishme që ti jesh kapiten e skuadrës. Do bëj maksimumin tim që të jem sa më afër skuadrës për çdo problem, si brenda si jashtë fushës. Por më bëhet shumë çeki sepse tashmë kemi futur një stil pune të re. Jo se është për të parë sepse në Europë ky stil po provohet më shumë dhe ne duhet të mësojmë nga ata. Nuk do jemi më i vetëm, por do kemi edhe tre kapiten. Do jetë Shameti, që është zëvendës, është Asani dhe Musolli. Qendrëmbrojtësi Shameti e vlerëson skuadrën e Skënderbeut, por thekson se nëse Kuksi luan si grup dhe zbaton me pikëmëri detyrat e trajnerit, atëherë kupa do të shkojë për ta. Dihet që Skënderbeu është një skuadër shumë e fortë, por vetë Arsenia ka dalë 6 vjet kampion në Shqipëri dhe e dim forcën e tyre, por kemi menduar që dhe kemi punuar gjatë gjithë kësaj periudhe përgatitore së bashku me profesorin të përgatitim ashtu siç duhet të ndeshje. Edhe mendoj që duke dhënë shpirtin fushë, duke qenë korrekt edhe strikt me detyrat që na vi trajneri, mendoj se do jemi ne ata që do gëzojmë në fund të ndeshjes. Kuksi Skënderbeu luhet të mërkurën në orën 20 në stadiumin Selman Stermasi.